Presidenti i shteteve të bashkuarat e Amerikës, Joe Biden, dekleroj se vendit të të ragoj për surmin në kullën 22, një bazë u shtarake Amerikanë në kufirme me Jordanis dhe Siris ku u vrandi sa ushtar Amerikan dhe u plagoson djetrat të tjerë. Një deklarat nga shtëpia bardh, a e nuk të detaj në bilojnë e reagimit, por theksoj se shtetet e bashkuarat Amerikës nuk duan një zgjerim të konfliktit në lindjen e mesme, që po zhjen me luftën mes Izraeli dhe Hamasit. Humbëm tre njërës kura josu në luftën daj bazës son, kërkoj një moment heshtje për tre ushtarat të rënë. Dhe ne do të përgjigjemi, zot ju begov të gjithë dhe, presidenti Biden, Duke më zënë shumë detaje, presjoni politik nda i për një ragim të ashë për Iranit, po shtoj gjithë një e më shumë, por duke se shtëpia e bardë nuk andërmen të sulmojë Iranin dhe të ndesë një tjetër konflikt në rajon. Në këto kushte, ekspertët para një goditje të forcave Iranjane i ashvendit, ose një sul militantve para ushtarak të mbështetur nga Irani, në vendet të tjera si Yemen, Siri dhe Jordani e të tjerë. Që prej njësës e në ripin e gazës, grupet e mbështetur nga Irani kanë sulmuar vazhdimisht, bazët ushtarake amerikane për pas sukses. Teksta të dielën ishte hera e parë që Adilin të shkaktonin tre viktimat a ditrat të plagosur.